Eja, kallëzim penal për naftën në Shqipëri. Bashkë me ekipin e Lëvizjes Shqipëria Bëhet, kemi përgatitur prova dhe faktet për prokurorin e posaçme në lidhje me keq administrimin e sektorit të naftës. Nafta në vendin ton derdhet lumenjve e prenjve si mall pa zot, ndërkohë që ne paguajmë një nga çmimet më të shtrenjta në botë. Nga komunikimet tona me Agjencinë Kombëtare të Burimeve Natyrore, rezulton që për vitet 2004 dhe në 2023 janë nxjerrë nga nën toka shqiptare vetëm nga koncesionarët privat 15.054.451 ton naftë, ndërkohë që për vitet 2023-2024 mbi 1.2 milion ton naftë bruto. Ndërkohë, miliona ton naftë të tjera janë derdhur dhe derdhen lumenjve e prenjve të këtij vendi, duke ndotur tokën e detin ton. Kjo është një gjendje që duhet marrë fund e të gjithë personat përgjegjës duhet përgjigjen përpara ligjit.